Partia Demokratike ka përsëritur akuzat ndaj qeverisë për ndërtimin e një kulle në aneksin e stadiumit Qemal Stafa. Në një dalje për mediat nga Partia Demokratike, Engeleda Libeaj ka thënë se ky është një projekt kriminal i Edi Ramës. Partia Demokratike ka përsëritur akuzat ndaj qeverisë për ndërtimin e një kulle në aneksin e stadiumit Qemal Stafa. Në një dalje për mediat nga selia Partisë Demokratike, Engeleda Libeaj ka thënë se ky është një projekt kriminal i Edi Ramës, i cili ka bashkuar dy banda kriminale, ato të Shullazit dhe Hakmarrjen për drejtësi. Edi Rama po fshe planin e tij për të kthyer në pallat fushën tek aneksi i stadiumit Qemal Stafa, për të ndërtuar një kull betoni ku besohet se kumbari ka bashkuar interesat e dy bandave të tij të preferuar, të Shullazit dhe Hakmarrjes për drejtësi. Ne denoncuam dy ditë më parë këtë projekt kriminal të Edi Ramës. Ai heshti.